Italia për italianët është parulla e fashiste mbi të cilën duket se është në bështetur krye ministrija italiane Gjorgja Meloni për bugjetin e vitit 2025. Kjo pasi qeveria e Melonit ka vendosur të eliminoj zbritjet atimore për punëtore të huaj nga jesh bashkimit e Europian dhe zonës shengen që kanë fëmi dhe bashkëshort që banoj një ashtë teritorit italian. Duke filluar nga 1 janari 2025, këta tatim pagues nuk do të kenë më të drejt për zbritjet atimore, Kjo mas, që pritë të ndikojë rëndë, rreth 3.4 milion punëtorë të huaj i përfshirë shqiptarët. Si pas vlerësimeve, kjo do të thilë kursime prej 126.4 milion eurosh, por ka dyshime në bizbatu e shmërin dhe mundësin e kushtetu e shmërisë së këtyre ndryshimeve, për shkak se si në deklarat të tatimore nuk shënohet shtetësia e tatim paguesve. Ndërsa diri tani, Emigrantët profitojnë zupitit të tatimore 800 euro për të ardhra diri në 15.000 euro, dhe 690 euro për të ardhura drejt në 20.000 euro, në bestës të cilës logaritet shumë më aktuale e cila zvëgullohet më rritin e të ardhurave. Tani, ata do të përbalen me një barë më të madhe financiare, si do mos ata që ruajnë dhe kujdesen për familjet e tyre në adhe. Se si pas të dhënave, shqiptarët përbën një nga grupet më të mëdha të punëtorve të huaj në Itali, duke deklaruar 6.5 miljard euro të ardhura dhe të paguara 789 milion euro në tatimem. Vetëm në vitin 2023, Si shtregohet nga të dhënat hetimore të, të Ministrisë së Ekonomisë, të ripunuara nga Fondacioni Moresa, ata deklaruan 52.7 miliardë të ardhurë. Por me këtë propozim të Melonit, i cili pritet të hyjë në fuqi nga viti i ardhshëm, shqiptarët do të kursejnë më pak, pasi do duhet të paguajnë shtetit italian më shumë taksa. Kjo mas ngreshje të për drejtësinë dhe barazinë në trajtimin e punëtorëve të huaj, duke e theksuar nevojën për një politikë më gjithëpërfshirëse që të mbështesë të gjithë ata që kontribuojnë në ekonomi. Këtë ndryshime gjithashtu shfaqin një tension potencial me së grupeve të ndryshme të puntorve në Itali.